Eri Glisë, nëse ju kujtohet, kryeministri i vendit Edi Rama e çoi në ditën e parë të punës, në ditën e parë të shkollës, kryeministri Edi Rama plotësoi dhe fjalën e mbajtur që dha, premtimin e mbajtur, e realizoi duke i dhuruar një makinë familjes Leos dhe unë di që ka marrë masat dhe ka filluar edhe fizioterapinë. Por ne kemi këtë moment të xhiruar kur Leo ka hyrë në makinën e re që i takon tashmë familjes së Leos. Le ta ndjekim së bashku. Si duhesh? Mirë se na erdhën, mirë, faleminderit. Ku je Morkin, ku je? Si jam ti mirë? Si je ti? Mirë? Në formë? Mirë, ne në fakt kemi sjell doktoresh Mira Ziçishtin, që është shefe e njësisë fizioterapisë në QSUT, e cila do të bëjë një plan vlerësimi Leos vogël dhe pastaj dhe një plan individual për gjithë periudhën që do të nështrohet fizioterapisë. Do i duhet një program i veçantë? Patjetër, ky është një problem që duhet shumë kujdes edhe në rehabilitim, që këto bëjnë fraktura edhe pa shkak, nga vetë smundja që ka, prandaj edhe programi duhet të jetë shumë i kujdesshëm në mënyrë që ne të përmirësojmë gjendjen që ka djali. Objektivi më i largët do jetë pastaj që mund të heci edhe vetë. Por që do kohë dhe do punë. Është fat që do vi një fizioterapist ditor, që do t'ja bëjë fizioterapinë ditë për ditë, i kualifikuar për këto probleme, kështu që unë besoj që ne do bëjmë më të mirën. Ju falenderoj dhe na të duam vetë për djalin asgjë tjetër. Ti djali makinës babi, Po. Ha? Po. E o mirë. Se e menduam kështu, ti rregullojmë një taksi, apo ti marrim një makinë ta ketë një herë mirë, ti rregullojmë taksi, ti marrim makinë, rregullojmë, tham pastaj të marrim një makinë ta kesh fret, edhe për shkollë, edhe për të tjera lëvizje, kështu që babi do ketë shofer. Do shohësh makinën? Ha? Kemi sjell. Një moment shumë i bukur dhe emocionues, pa diskutim, pam dhe ministren, zonjën Ogerta Manasteriliu, së bashku me fizioterapisten, dhe Edi u kujdes që të bëj një program i veçantë, sepse nëse gjithçka do të shkojë sipas parashikimit, duhet kohë, por ne me zi presim që ai të ngrihet në këmbë dhe të ecë vetë. Për hirtës së vërtetës, ideja ishte që të ecte, të shkonte edhe një taksi, sepse kështë edhe premtimi zotit Rama. Por pas një bisede që unë bra me Angela në telefon, maman e djalit, të Leos, atëre Angela të ardit, ne do në animonte shumë më tepër nëse do të kishim një makinë. Do të nëzite shumë problemi, se nuk është vetëm problemi djalit që do të shkojë në shkollë, por edhe gjitha probleme televizjes familjes, për ta marrë, për ta quar, po fizioterapisi do vinë në shtëpi, do ta çojmë. Pra nuk duhet t'ju shqetësojmë që sari që t'na duhet taksia të marrim telefon. Ja propozova Edit këtë gjë, dhe i tha, nëse familja dëshiron kështu, pse jo? Baba gjyshi vazhdon t'i plotësoj dëshirat e asaj familje.